Të dashur miq të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje edhe një herë. Ashtu siç ju kemi paralajmëruar edhe kohë më parë se çdo të martë edhe të premte, servisi publik organizon debat me përfaqësuesit e partive politike me qëllim që të ndjekin programet dhe të partitë politike të elaborojnë para qytetarëve, do thotë edhe para votuesve të tyre programet e tyre zgjedhore. Edhe për sot kam të ftuar përfaqësuesit e partive politike, të cilët për fat mirë, do thotë pozitivisht janë përgjigjë ftesës tonë në mungesë të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës. Mirë po kjo nuk do të na pengon që të vazhdojmë në debatin tonë në temën e sotshme, politika e mbrëmshme. Për sot, për këtë temë, kam të ftuar zotri Bajram Rexhepi nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Zotri Rexhepi, mirë se na erdhe në studio. Mirë se u gjeta, ju faleminderit. Nga Partia Demokratike Shqiptare kam të ftuar zotrin Frymzim Dauti. Zotri Dauti, mirë se na erdhe. Faleminderit për ftesë. Gjithashtu nga Lëvizja Besa në koalicion me Lidhin Social-Demokratet të Maqedonisë e kemi zotrin Liridon Useini. Zotri Useini, mirë se na erdhe në studio. Mirë se u gjet. Kënaqësi që ju kam në studio Besën për herë të parë në këto debate zgjedhore. Shpresoj që nuk do të jetë edhe fundit. Faleminderit shumë, e vlerësojmë këtë ide tuaj. Faleminderit juve. Zotri Rexhepi, po fillojmë prej jush. Komisioni Evropian ja dorëzoi shteteve anëtare propozim kornizë negociuese për Maqedoninë e Veriut. Mirë, po kjo nuk nënkupton që të fillojnë menjëherë konferencat e para ndërqeveritare. Po fillojmë me këtë temë për shkak se kjo ishte aktuale. Realisht si e vlerësoni ecurinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut në rrugën euroatlantike? Faleminderit. Së pari, dëshiroj që t'i përgëzoj edhe oponentët politikë dhe t'i falënderoj për nivelin demokratik, për nivelin e civilizues që kemi patur deri më tani në kampanjën në parazgjedhore, ndodhemi në gjysëm të procesit elektoral dhe shpresoj që edhe deri në fund do kemi një ritëm të tillë, do me thënë, të zhvillimit të kampanjës dhe sidomos në ditën e zgjedhjeve, pasi që është një ndër prioritetet e rëndësishme që kërkon Bashkimi Evropian të kemi një proces elektoral konform standardeve dhe kërkesave të tyre. Gjithashtu ju dëshiroj që të keni dhe shëndet, pasi që gjendemi në një situatë pandemie, një proces elektoral ndryshën nga herët e tjera, dhe shpresoj që deri në fund të jemi të gjithë shëndoshë mirë. Propozim drafti për kornizën negociuese është një lajmë i mirë për të gjithë ne. Kjo e dëshmon për kushtimin e Komisionit Evropian dhe tregon se agenda e antarësimeve të reje dhe zgjerimit të Bashkimit Evropian është një prioritet brenda Bashkimit Evropian dhe kjo është një lajmë i mirë për të gjithë ne. Edhe pse Bashkimi Evropian ndodhet gjithashtu në një krizë pandemie, por kjo nuk i ka penguar që ky proces të vazhdoj edhe ne të jemi sot para një vendimit të tillë. Kjo është merit e të gjithë qytetarve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, pasi është agenda që përkrahet më së shumti, sipas të gjitha sondazheve, domethënë ka përkrahjen më të lartë të opinionit publik. Kjo është merit e të gjitha partive politike, sepse është ndër të pakta tema për të cilën kemi një konsenzus të plot, nuk kemi asnjë parti politike të cila ka devijuar nga kjo rrugë dhe realisht i falënderoj gjithashtu sepse kemi patur edhe ndryshimet kushtetuese që kërkonin 2/3 e votave dhe këtu kemi patur një konsenzus të plot edhe në këtë mënyrë domethënë kemi shmangur edhe pengesën e fundit që ishte për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Por gjithsesi, ashtu si e thate dhe ju, propozim drafti nuk është se ne do fillojmë negociatat me njëherë ditën e nesërme. Kjo teknikisht do me thënë që Komisioni Evropian ka propozuar deri të Këshilli i Evropës edhe të vendet antare, propozim draftin i cili pritet nga të gjitha vendet antare të ketë sugjerimet, të ketë plotësimet, të ketë edhe ndoshta edhe kërkesat e tjera, dhe kjo në fund do përfundoj me një miratim me konsenzus nga të gjitha vendet antare të Bashkimit Evropian dhe realisht pastaj do filloj do jetë edhe konferenca e parë midis Bashkimit Evropian dhe qeverisë sonë që do të jetë edhe starti oficial i bisedimeve me Bashkimin Evropian referuar praktikave të vendeve tjera. Kjo kërkon një afat kohor derisa të miratohet dhe unë mendoj që deri nga vjeshtë e këti viti o deri në fund të këti viti do kemi edhe
fillimin oficial të negociatave me Bashkimin Evropian që e kanë pritur një kohë të gjatë qytetarët ta. Ju falënderoj shumë. Zotëri Saini, gjithashtu edhe për juve një ta pyetje. Realisht Lëviza Besa ishte jashtë qeverisjes, mirë po sigurisht se ka përkrahur çdo herë atë rrugën euroatlantike të vendit. Po, dhe me thënë, vendimi i Komisionit Europian është për të përshëndetur, po ashtu edhe duhet falemdruar gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë për durimin e tyre disa vjeçar që përfundimisht Maqedonia të futet në binarët e rrugës Bashkimit Evropian. Unë do të kem pak mendim të kundër dhe vlerësim të kundër të me atë që e tha kolegu para prak, pasi vlerësoj që edhe për skaj tentimeve që disa vjeçare që VMRO bashkë me VD-i janë munduar që qytetarët e këtij vendi të dërgojnë në një rrugë të panjohur, në një rrugë jashtë rrugës së Bashkimit Evropian dhe vlerave tona, por fatmirësisht orientimi dhe dëshira e qytetarëve ton ngelet drejt rrugës së Bashkimit Evropian. Gjithë qytetarët sigurinë e shohin vetëm në strukturat e NATO-s, që fatmirësisht edhe zyrtarisht u bën pjesë antare e plot e 30 e NATO-s, ndërsa zhvillimin dhe ardhmërinë e shohim në Bashkimin Evropian. Siç e potencuat edhe ju, edhe pse kemi qenë parti opozitare, kontributi jon ka qenë aty kur është dashur qeverisë për të kontribuar për çështjen e evropiane, këtë nuk është e themi vetëm me fjalë, por këtë e vërteton e dëshmon fakti që në ndryshimet kushtetuese, edhe për skaj oponentëve tonë që u mundoheshin të aplasojnë në opinionat propagandën se ja, Lëvizja Besa e kushzon qeverin për interesat e tyre personale, ku ta di për interesat tjera, edhe nuk e përkran ndryshimet kushtetuese, ndryshimin e emrit Maqedonisë, normalisht për të vazhduar më të qej drejt rrugës së Bashkimit Evropian. Këtu ka një të vërtet. Po, është e vërtet që e kemi kushzu qeverinë atëhershme, mirë po kushzimi nuk ka qenë as për ndonjë tender, as për ndonjë biznis, as për ndonjë ministri konkrete. Kushzimi ka qenë për interesimin e gjithë qytetarëve të Maqedonisë, e veçanërisht shqiptare. Në kursimin tonë i tham qeverisë po, do të përkrahim këto ndryshime kushtetuese, mirë po do duhet, i kemi disa kërkesa cilët duhet të plëcon. Dhe ato kërkesa ishin në të mirë të qytetarve, ku i tham që gjdo qytetari Republikës Maqenis duhet të jetë i barabart me gjithë qytetarët tjerë. Kërkuam që gjdo qytetari Maqenis që jeton jashtë kufive të Maqenis, konkretisht diaspora shqiptare të jetë e barabart me diasporën maqedonase, po ashtu edhe ndryshimin e 20% në kushtetutë që gjuhën shqipe përfundimisht të jetë gjuhë shqipe dhe jo gjuhë e popullit të 20%. Vlerësoj që me këtë kontribut dhe me këtë kompulsi dhe seriozitet dhe transparent ndaj qytetarëve, me një marrëveshje e cila u publikua edhe në vetfaqen zyrtare të qeverisë Republikës Maqedonisë, mendoj që me aq kapacitet që kishim me dy mandate në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, arritëm që bëjmë disa gjëra të mira për shqiptarët që nesër t'i gëzojmë bashkërisht si ne të Lëvizjes Besa, ashtu edhe nga partitë tjera dhe gjithë qytetarët në vend. Okej, një minutë replikë, zotëri Rexhepi. Po, unë nuk pajtohem realisht, sepse në fakt vim në një situatë kur për të gjitha të arriturat e qeverisë, do me thënë, gjithmonë thuet se nuk është kontributi jo, nëse nuk është agenda evropiane, ka qenë që në ditën e partë të themelimit të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe ne kemi definuar vjetë e kuqe me të gjitha subjektet e tjera politike që do bëjmë koalicionet e arshme, se këto do jenë temat më të rëndësishme nga të cilat nuk mund të shmanget asë një subjekt politik. Realisht, ne nuk kemi mundur që nuk kemi patur një shumicë absolute në parlament që t'i vendosim gjërat vetë. Ka qenë një partneritet i detyrueshëm me VMRO do përmene. Ne nuk kemi patur partner strategik VMRO-n që u dëshmua edhe në vitin 2016, në vitin 2006, kur realisht edhe pse ishim një fitues absolut të i zgjedhjeve, do me thënë partneri i atëhershëm i koalicionit VMRO do përmene vendosi që do merë një subjekt tjetër politik, që që nuk është absolutisht e vërtetë se ne kemi qenë një partneritet me VMRO në atë periudhë. Një minut kundër replik. Jo, do me thënë, nuk ka qenë e detyrueshme që ju të bashkëqeverisni me VMRO do përmene, ajo ka qenë zgjidha juve. Edhe në 2016, ju vetëm se e bët një koalicion qeveritar me VMRO do përmene, po të mos këshin qenë ndërkomtarët cilët thanë këto di subjekte të cilat kanë qarqe të panjohura që nuk janë rrugët evropiane, nuk duhet lejuar që të vinë në pushtet.
face jeni përmbajtur agendës ndërkombëtare dhe europiane. Në kohën kur BDI dhe VMRO ka qeveris, vazhdimisht ka pas incidente multietnike që ka ndodhur në Shkup, që janë rrahur shqiptarët në Bit Pazar dhe andej. Po të marrësh edhe sferën të esportit. Edhe në futboll ka pasur që vazhdimisht janë dënuar klubet shqiptare, tifozët shqiptar, janë domethënë marrëdhënie ndërtnike të cilët Bashkimi Evropian i kërkon si marrëdhënie të rregulluara dhe të mirëqenies të mirë. Dhe jo probleme siç i kemi pasur deri atëherë. Ne e dimë që problemet ndërtnike kanë ekzistuar deri në vitin 2014 kur VMRO me BDI kanë bashkëverisur. Nga ajo kohë e këndej, unë nuk mbaj mend ndonjë incident multietnik që ka ndodhur dhe për këtë më vjen mirë që tash prej atij momenti e këndej Maqedonia, qytetarët e Maqedonisë do të jetojnë bashkërisht si një mirëqenie të mirë. Ju falënderoj, kundër replikë dhe mbarojmë. Patjetër. Po, ne nuk e determinojmë se kush fiton nga pala tjetër. Absolutisht nuk është në dorën tonë që të vendosim se cila parti do fitoj në palën Maqedonase. Kjo që thoni ju se ne nuk kemi patur këtë 4 vjeçarin e fundit asnjë incident, dëshmon se ne nuk kemi qenë palë në ato probleme që janë krijuar në teren. Sepse edhe tash do ndodheshin të njëjtat. Realisht, VMRO do po më ne, në të gjitha ciklet zgjedhore, po ti shifni numrat, ka mund të bëjë qeverisje edhe pa ne. Realisht ato kanë pat opcionin që të zgjedhin se me këtë do jenë në qeveri. Ne nuk e kemi patur mundësin që ato t'i qojnë në opozit, mendoj sepse kanë patur numrat edhe pa Bashkimin Demokratik për integrim. Realisht, e para herë që ndodhi, ju lutem. Keni pasur mundësi se keni bashkëqeverisë dhe keni pasur mundësi të reagoni dhe të ndihmoni zërin e qytetarëve, bajra. Ju në asnjë moment se keni vënë. Ju lutem ta mbaroj, se unë nuk ju ndërhi. Okay. E para herë që ndodhi që VMRO DPMN nuk kishte numrat për të formuar qeverinë, ajo ishte viti 2016, edhe ndodhi ajo që e pritshin të gjithë qytetarët. Domethënë politika tona gjithmonë ka qenë të pritshme edhe të parashikueshme, as konform asaj që presin qytetarët ta. Ju falënderoj shumë. Po kalojmë te zotri Dauti. Zotri Dauti, Partia Demokratike Shqiptare që në themelim është bë pjesë e kësaj qeverisë për t'i dhënë një shtytje edhe më të madhe në thotë procesit eurointegrues. E njëjta pyetje edhe për ju, ku Bashkimi Evropian ndaju atë kornizën për Maqedoninë e Veriut. 3 minuta për ju. Njëherë ju përmisoj se nuk është PDSH-a prej fillimit formimit kësaj qeverie. PDSH-a hyri në qeveri atërës kur mungonin numrat për të ndryshuar emri Maqedonisë që të hapet rruga për eurointegrimet. Dhe ne e bëm punën tonë, emri undryshuar, dhe sot jemi të knaqur që këj proces ka filluar të esë për para dhe e përshëndesim. Jo vetëm që e përshëndesim hap fillimin e negociatave apo draft framework, si quhet anglisht, për fillimin e negociatave me Maqedoninë, po e përkrahim edhe atë me Shqipëri. Dhe në fakt, unë jam më i gëzuar dhe më optimist se Shqipëria këtë rrugë do të kalone shumë më lehtë se Maqedonia, për shkak se nuk i ka problemet e sistemit që i ka Maqedonia, të cilët në vitet në vim, të gjithë do të jemi dëshmitarë, që do të ketë ngecje të madhe, dhe kjo rrugë për negociatat, si që e parasheh procedura e Bashkimit Evropian, do të jetë shumë e vështirë për të zbatuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Unë vetëm do t'ua kisha përmendur një shembull, ju e dini se kur do të hape negociatat, kapituj për kapituj, do duhet që sistemi legislativ i yni të harmonizohet me atë të Bashkimit Evropian, apo që ata t'i kenë të gjithë informatat e shtetit tonë, kemi kapitull për statistika, si do të marrin ato të dhëna për statistikat e Maqedonisë, kur ne regjistrim kemi bo 2002. Edhe atërës, PDSH-ja e boni dhe shtoj numrin e shqiptarve prej 21 deri në 26% fal mundit dhe angazhimit të PDSH-s në teren. Ne të ishim ende në qeveri, sot do të kishim një pasty reale të shqiptarve dhe do të ishim mbi 30%, mirë po sot rezikojmë të edhe atë 26% që ka e kemi, apo të zvoglohet për shkak të migrimit me mas, apo edhe të humbet etniteti shqiptar për arsye politike. Kemi shembuj, si kur është rasti Turqisë, e cila më shumë se 10 vite kam betur në procesin e bisedimeve, mund të ndodhë edhe Maqedoninë, për shkak edhe rastit me Bulgarinë, të cilët kanë probleme për t'i zgjedhur, dhe këto me siguri që do të ndikojnë që mos
kemi prosperitet edhe në këtë rrugë, mirë po fund së fundi, edhe nëse bëhemi antare Unionit Evropian, kjo nuk do të thotë se çështjet shqiptare do të zgjidhen. Kemi rastin e Bullgarisë, e cila gati 13 vjet është në Unionin Evropian, po nuk është se janë shumë kënaqur nga standardi ekonomik apo përparimi. Ne si PDSH përpiqemi që e mira e shqiptarëve të vijë në këtë shtet. Nëse bashkimi, antarësimi në bashkimin evropian ndikon pozitivisht, ne kuptohet që e përkrahim. Por ne pa tjetër punën tonë, duhet ta kryem vetë, që të ndryshem ligjet që i diskriminojnë shqiptarët dhe ta marim pjesën e buxhetit që ta ngrejmë standardin njëtësor. Po, nëse nuk ka replika, kalojmë në temën e dytë, tani po fillojmë prej ju, zotëri Hyseni, pam një qeverisje tre vjeqare, të bëjmë një rekapitular të asaj se qëfar qeverisje kemi pas gjatë këtyre tre viteve, sigurisht në tre minutën të në vazhdim të na elaboroni se qka fituan realisht shqiptarët dhe qytetarët nga kjo qeverisje. Po, atër, dhe me thonë nga kjo qeveri, edhe pse ka qena faqë shkurte dhe me shumë problemet mdhaja, edhe me shumë parti në përbërje qeverisë, e arritura më e madhe e kësaj qeverie ka qenë, dhe me thonë, antarësimi i Maqedonisë në NATO. Atë që qytetarët e kam pritë gjatë gjithë viti dhe mendoj që nuk duhet edhe shumë të mburimi këtë, pasi ne gjithë partit politike si Maqedonasë edhe ne partit shqiptare, ua kemi borçë qytetarëve që t'i adresojmë në bashkimin evropian. Une konsideroj që ka qenë një qeveri gjysëm funksionale për faktin që nga vitin 2016 u bë reforma e pushtetit, mirë po vetëm në pjesën maqedonase, ndërsa në pjesën shqiptare ngeli e njëta, pra, më thënë, në këtë qeveri ka qenë pjesë edhe bashkimi demokratik për integrim si pjesë e regjimit të gruevizmit apo regjimit të kaluar, dhe mendoj që nuk mund të jetë funksionale një qeveri e cila në përbërje të saj ka funksionar të cilët kanë procese të hapura gjithësore. Funksionar të cilët kanë procese të hapura gjithësore dhe ende ato procese nuk kanë marur epilog. Ka funksionar të cilët janë të inkriminuar, kanë funksionar të cilët ndjeken për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Edhe kështu me radhë, për këtë vlerësoj që ka kjo qeveri ka qenë gjysëm funksionale, ndërsa për atë se çfarë kanë fituar shqiptarët, jo vetëm këto tre vitet e fundit të kësaj qeverie, po gjatë gjithë 18 viteve qeverisje, shqiptarët mendoj që kanë fituar proceset të mëntuara politike, si që ishte lagja e trimave, rasti Almirit, Sopoti, Monstra, Alfa dhe shumë raste të tjera të cilët tash edhe ndoshta nuk na del koha edhe t'i numrojmë. Shqiptarët gjatë qeverisjes 18 vjeçare kanë fituar shkatrim apo degradim total të arsimit, duke politizuar arsimin prej të shërbetorit deri te drejtori. Kjo që ndodh edhe në përshkolla fillore, edhe në përshkolla të mesme, po edhe në arsimin e lartë. Kanë fituar objekte të spitaleve katastrofale me kushte dhe jo standardet mira ashtu si që i kërkon bashkimi evropian. Prindit shqiptar kanë fituar leje qëndrimi për fëmijët e tyre në për Gjermani e Zvicër. Besoj që zotri Bajram e di mirë që shteti jonë, vendi jonë, për çdo të ri që largohet nga vendi hum 15.000 euro në vit. Nëse këtë e logaritim në të dhënat të cilët i jep banka botërore, ku thot që 1/4 e qytetarve, apo 500.000 qytetarë janë larguar nga vendi, nga 15.000 euro humbje në vit që i ka Maqedonia, janë shifra vërtet që ne humbim ekonomikisht shumë. Mendoj që ne si koalicion mundemi bashkë me LSDM-n, këto gjërat nuk do të ndodhin dhe do të kemi një ekonomi shumë atë mirë dhe shumë më shumë do t'ju ofrojmë të rinjve të këti vendi po edhe gjithë qytetarëve. Ju falënderit shumë, nëse nuk ka replika, zotri Dauti, vazhdojmë 3 minutat në vazhdim për ju, se që ka fituan reali shqiptarët nga kjo qeverisje shumë partijake. Unë këtu nuk e luaj rolin avokati që ta mbroj politikat e qeverisjes kaluar, për arsye se e kemi përfaqësuesin e BDI-së këtu, dhe ai mund të lavdrohet se çfarë të arritura kanë shqiptarët. Edhe ju keni qenë pjesë e qeverisë. Po, është e vërtet, pjesëmarrja jonë është simbolike, u theqin ministri pa portfolio, dhe si që se ka më herët, qëllimi ynë ishte që të hapim procesin për eurointegrimet. Për të shëja nuk u theqë ministri që ka kam budget ka 50 milion apo 100 milion euro në vitë, që të mund ne të funksionojmë, punësojmë, dhe të bëjmë kuadrat tona dhe të u theqin shtetin.
atë përgjegjësi e merr BDI-ja. Unë nuk besoj që shqiptarët janë të kënaqur nga kjo qeverisje, dhe me siguri që dëshmimi më i mirë do të jenë rezultati i votave, të cilët do ta dënojnë Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe besojm gjithë që opozita shqiptare më në fund do ta marrë përgjegjësinë që të udhëheqë këtë shtet dhe do të mundohet që gjithë atë kohë që u humb prej kur PDSH-ja u rrëzua prej pushtetit me forcë, që të kthehet ajo kohë dhe dal nga dal me kuadro të reja, me politikë të mbarë dhe me zbatimin e plan programit të PDSH-s, të fillone që shqiptarët të ndjejnë si ngritjen e standardin ekonomik, që të ndjejnë këtë shtet të barabartë, si të tjerit, dhe që do të kenë një të ardhme të sigurt, që nuk do të mendojnë për të rinin se a do duhet të migroj, apo a do duhet të gjejnë do një vend pune, po të tjenë të sigur që do të kenë një ardhmëri në këte rajon, si pjesë e Unionit Evropian, besojmë që do të jemë në këta 10 vite të fundit fal politikës, jo fal standardeve tona, fal insistimit që PDSH-ja me çdo kusht do të insistone, pasi që ta merë pozitën e zavendës kryeministrit, që të i reguloj të gjitha ata anomali ligjore që janë në kushtetutën e Maqedonisë, me ndryshimet kushtetuese apo rregulloret e qeverisë, ne do të angrisim standardin e shqiptarve dhe do të kemi suksese konkrete. Kjo ishte po. Ju falënderoj shumë. Nëse nuk ka replika, zotëri Rexhepi, edhe për ju 3 minuta në vazhdim. Unë mendoj që ky mandat ka qenë një mandat shumë i suksesshëm, pasi së pari kemi mbyllur dy çështjet shumë të rëndësishme, dy problemet më të mëdha të politikës sonë të jashtme, të cilët ishin edhe pengesa kryesore për eurointegrime. Do të thënë kemi arritur marrëveshjen me Greqinë, kemi arritur marrëveshjen me Bullgarinë dhe definitivisht janë shmangur të dy pengesat që ne të fillojmë negociatat me Bashkimin Evropian. Ky mandat gjithashtu do mbahet mend për atë se ne jemi bërë tashmë pjesë e plotfuqishme antarit 30-ën i NATO-s. Ky mandat do mbahet mend sepse kemi krye parlamentarin e parë shqiptar, zotin Talat Xhaferi, i cili dëshmoi se realisht ne kemi kapacitete të udhëheqim me institucione të rëndësishme të vendit. Dhe unë, si pas të gjitha sondazheve, kam parë që shumica qytetarëve mendojnë se ka qenë kryetari parlamentit më i suksesshëm te ne. Ne kemi ngritur nivelin e përdorimit të gjuhës shqipe në nivelet më të larta deri më sot. Më thënë, kemi zyrtarizuar gjuhën shqipe në të gjitha institucionet e vendit, edhe pse realisht na duhet edhe shumë kohë që kjo të implementohet në të gjitha institucionet. Do mundohem pastaj ta shpjegoj më gjatë. Kemi relaksuar marrëdhëniet ndërtetnike, realisht kemi një situatë shumë më të mirë të marrëdhënieve ndërtetnike në vend. Edhe në sferën ekonomike ka patur rezultate të theksuara dhe realisht do potencoja rritjen e rrogës minimale, rritjen e rrogës mesatare që ka arritur në nivelet e rreth 27.000 denar. Zvoglimin e papunësisë në nivel historik, tani më shifrat flasin se kemi rreth 17.1% të papunësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne kemi trefishuar ndihmat sociale, dhe më thënë asistencën sociale për të gjithë rastet sociale, dhe këta e shfrytëzojnë një numër i madh i qytetarëve tanë. Kemi mundësuar që për të gjithë pensionistët, për të gjithë qytetarët që nuk i plotësonin kushtet e pensionimit konform ligjit aktual, të ketë të pensionet sociale, dhe gjithashtu edhe këtë e shfrytëzojnë një pjesë e madhe qytetarëve tanë. Sot kemi rritur rrogat në arsim me rreth 21%, kemi rritur rrogat në shëndetësi në ciklet të ulta, do më thënë të shërbimeve shëndetësore me 25%, në ciklet më të larta të shërbimeve shëndetësore me rreth 20%, gjithashtu edhe në të gjitha sektoret e tjerë ka patur përmisime edhe rritje të rrogave, kemi stabilizuar sistemin pensional, dhe tani më të gjithë e dini se fondi pensional është gjithë një e më i panvarur nga buxheti shtetëror, dhe më thënë edhe pensionet paguhen në regull, kemi patur edhe rritje të pensioneve me rreth 8%,
Janë realizuar shumë projekte të infrastrukturës, janë ndërtuar rreth 500 kilometra ose janë sanuar rreth 500 kilometra rrugë lokale, regionale dhe magistrale. Kemi ndërtuar rrjetin e gasilësit me rreth 200 kilometra në gjithë territorin e vendit. Edhe shumë të arritura të tjera që sigurisht për 3 minuta nuk mund të edhe ti them. Ju falënderoj shumë. 3 minuta kërkon zotëri se një replik. Po, fitim. Atëherë një minutë më falni. Okej, shkurt do jem. Më thonë, duhet ndalmi pak në pjesën argumentuese, jo vetëm në atë folklorin politik, se ne dim që BD-i vazhdimisht e ka pasur këtë folklor propagandë politik që kur kanë ardhur kohët e zgjedhur kanë përmendur të bëmat e tyre. Të fillojmë prej fillimit, prej pas luftës së 2001-shit me marrëveshjen e orit. Ju e keni një marrëveshje të orit që me aneksin, C, brenda marrëveshjes së orit, parashihet që realizimi i kësaj marrëveshje të përfundoj deri në vitin 2014, zotëri Vara. 2004, po, faleminderit. Vitin 2004. Sot jemi vitin 2020. 16 vite, pas këti viti ju ende nuk jeni në gjendje të realizoni marrëveshjen e orit. Ju nuk jeni në gjendje që shqiptarët të përfaqësohen në institucione ashtu siç parashihet në marrëveshjen e orit. E dini që përfaqësimi shqiptarëve në institucionet është 9-15%. Zotëri Seni, do të kalojmë te përfaqësimi shqiptarëve sigurisht. Vetëm edhe diçka. Ju mendoni që e keni marrë kryetarin e parlamentit shqiptar, por nuk e keni zgjedhur statusin e UÇK-s. Ju e keni marrë ministrin e arsimit vazhdimisht, por nxënësit në Çashk, në Idrizov dhe në disa vende tjera ende mësojnë në gjuhën maqedone. Ju keni marrë drejtorit në për spitale, po ende kushtet në spitalin e Tetovës janë katastrofale. Kemi marrë argumentues dhe ma praktik. Faleminderit. Zotëri Xhepin, nuk... Okej, nëse nuk ka... Nuk akuzat keni të njohura tani që... Tani, vetëm një thënje të thoja. Në gjithë këto akuzat të pabazuara, në mungon vetëm që ta dëgjoj që edhe pandemia burimin e ka të bashkimin demokratik për integrim, që të... që të rumbullaksohet i gjithë ki mozaiku i akuzave të pabazuara. Në realisht nuk duhet të replikoj edhe unë mundohem të sqaroj programin ton 4 vjeçar dhe qytetarët janë ata që do vendosin se cilat janë të bëra ose të pabëra. Mira, ma fitim tash nuk mund ta lëm në opinionin dhe qytetarët që të mashtrohen me këto që thon programet tona politike. A e keni realizuar marrëveshjen e orit? Absolutisht që marrëveshja e orit është një proces që do zgjas. Po, në aneks C është dashtë të përfundoj në vitin 2004, zëtri Bajram. Sa të zgjate? 30 vite? 50 vite? Sa të presin qytetarët e këti vendi? Do të shpjegoj pastaj, po. Nuk do të replikoj për të. Okej. Do të thotë se cili ka të drejtë në një minutë replikë dhe kunde replikë, besoj që i kishit mundësien të dy të replikoni, tash i mbetet të shikuze, sigurisht të vlerësojnë për atë. Normal, shikuze i vlerësojnë atë. Absolutisht. Vazhdoj me temën e tretë, do thotë, zotri Dauti, po fillojmë pre jush. Realisht kemi pa në kone fundit, sidomos tash në gjatë kësaj fushatës zgjedhore, kanë filluar publikimet e disa bombave, tash të quajtura, në përjetet sociale. Mendoni se këto bomba dalin në si përfaqe tani pikrish në këtë kohë për të përfituar ndo një poem politik, apo realisht ka dikush qëllime që për të zbardhë një çështje të caktuar? Kjo është një proces që zgjatë disa vite në Maqedoni, nuk është diçka e re, risi. Ju e dini se Partia Demokratike Shqiptare është, si të themi, komploti i parë që ka u bo kunder në një subjekti politik, u bo kunder PDSH-s me disa incizime të montuara, që për fatë keqë u shpallën në Kongresin e SDSM-s, dhe që qëllimi kryesor ishte dobësimin e opozitës shqiptare. Apo... si cak kryesore kishin dopsimin apo heqin nga skena politike e kryetarit tonë me ndu thashi. Mirë po procesit gjithësor dëshmoj se me ndu thashi jo që ishte i akuzuar apo fajtor për ato që ka akuzoj, por u dëshmua se aj i mbron të vetëm votat shqiptare dhe se cili që ka e kanë gjek procesin gjithësor dhe që ka e kanë gjek paralelisht procesin gjithësor të atyre që i mbushin kutijat, i vjërshim votat për BDI dhe i fshishim votat e PDSH-s, u akuzuan me burg për deri sa kryetari jonë u lirua, mirë po nuk ka nevoj që të stjarohen më shumë, përshkak se përkrahja për PDSH-n është e madhe dhe gjitha ta antarët e flakë që ka ishin, janë këthyrë për sërit e ne, se panë se bëjshte fjalë për një montim. Shteti, këta bombat nuk dalin rastisht, këta i bëjnë shërbimet sekrete. Kjo do në thotë se shtetin nuk ka kontrol të shërbimeve sekrete. Shërbimet sekrete tona bashkëpunojnë me shërbimet sekrete të huja,
Do me thonë, për shkak se këta nuk dalin prej Macedonie, po shkon dikush jashtë Macedonisë, edhe i lëshon ato për kampanja, për qëllime të ndryshme. Çka është për të ardhur keq, është se hynë edhe në privatësinë e njerëzve, dhe duhet gjetë mënyrë që ato të blokohen, se gati se gjithë ne personat publik që ka jemi, duhet kemi kujdes për çdo fjalë që e flasim, për çdo veprim që e bëjmë, se nesër mund ta gjejmë veten tonë në faqet e internetit, çka nuk është normale dhe i cënon privatësinë tonë dhe duhet luftuar me çdo kusht. Nëse ka diçka të vërtet nga ato, ka procedurë se si merret leja e shërbimit sekret nëpërmjet gjykatës, nëse dishojnë për ndonjë krim, mund ta marrin atë dhe ato incizimet ja dërzojnë prokurorisë. E jo ta nxjerrin nëpër mediume, apo ta nxjerrin nëpër faqe internetit, të cilat një herit montohen, manipulohen, keq interpretohen dhe kanë qëllim dëmtimit. Qoftë ne jemi si viktime pare këtij procesi, shpresoj mos ketë viktima tjera, edhe pse dishoj që e kemi kapacitetin që të mund ta kontrollojmë, mirë po kjo me çdo kush duhet luftohet dhe të ndërpritet. Ju falënderoj shumë, zotri Recepi, një minutë replik. Po tani, e kemi dëgjuar shumë herë këtë se BDI manipulon me votat, se është folur në për shumë studio se në Kërshov ka dalë numri 18.000 me 0 ose janë vjetë, kjo nuk është absolutisht e vërtet. Ja, si shembol do ju të regoj se për shembol zgjedhjet e fundit në Kërshov, në njësin, pjesën e Kërshovës që bje në njësin numër 6, dalja ka qenë 23.74%. Më thënë, BDI ka fituar 5.016 vota, Alianca për Shqiptarët 1.117 vota, Besa 633 dhe PDSH 64. Kjo dëshmonë se nuk ka manipulim në një komunë ku nivelli i daljes është 23%. Kjo është absolutisht e pavërtet. Më thënë, një nuk mund t'i mbulojmë edhe arsyetimet e personave politik që para elektoratit vetë mundohen të mbulojnë në humbjen. Proceset elektorale që ne kemi udhëhequr kanë qenë të përpikta dhe konform të gjitha standardeve të bashkimit evropian, këtë e ka dëshmuar edhe OSBE e ODIHR, dhe realisht do jetë edhe kësaj radhe. Në Zajas, sa kemi daljen, zotri Vara? 23%. Në Zajas. Zotri Seni, do të keni të drejtë një minutë në replikë, ju lutem, kundër replikë, zotri Dauti? Jo, faleminderit. Zotrio i BDI-s i ka marrë statistikat e zgjedhjeve të fundit. E kisha lutur që ti nxjerrë edhe statistikat e mëhershme, kur mirte BDI-a nga 23 deputet, jo tash si erën e fundit që ka mori 9 deputet. Në e përmendni Zajazin, ja u apërkujtoj juve se ka pas edhe 4.000 me 0 ka dalë, si kur të kishin dalë edhe dhitë, edhe lopat, edhe dhënë të Zajazit votoni, nuk do të arrinte numri 4.000, se nuk ka përmbise 1.000 banorë që ka jetojnë momentalisht në Zajas. Kjo ishte. Ju falënderoj. Kundo replik, zotë Recep? Realisht të dhënat e daljeve dhe sa cila parti, sa vota ka marrë janë zyrtare, janë në faqen e Komisionit Shtetëror Zgjedhore dhe mundet që se cilit i shef në çdo moment. Asnjëherë dalja në komunën e Kërshovës nuk ka qenë mbi 50%. Tani nëse 43% i bie që ka pat manipulim, atëherë kjo do të thotë që nuk kanë dalë as pak të votojnë. Kush ka dalë të votojë atëherë? Realisht, duhet të shihni që të gjitha ciklet paraprake zgjedhore, asnjëherë dalja në komunën e Kërshovës nuk ka qenë mbi 50%. Ashtu si ka qenë edhe në Tetov, ashtu si ka qenë edhe në Gostivare dhe në të gjitha komunat e tjera. Por realisht, këto janë dëshmi për pafuqinë politike, për mundësinë që atëherë kur të mungon oferta politike edhe merremi me kështu numra. Unë ju garantoj që të gjitha votimet kanë qenë të rregullta, këtë e kanë konfirmuar të gjitha institucionet relevante ndërkombëtare, kanë qenë të certifikuar ashtu si duhet dhe konform standardeve të bashkimit evropian. Kundër replikës së zotrit Dauti? Ta kisha komentuar statistikat që ka jep për Zajazin se 43% ka dalë, po, zgjedhjet e fundit është ajo. Mirë po për hetimve 43%, 99% kam votu për BDI. Ajo do në thotë se vota gjë kontrolohet, shantazhohet dhe partit politike qira si PDSH nuk mund të depërtojnë për shkak të kërcënimeve të BDI-së. Ju falënderoj. Kundër replikë ju lutëm, jo nuk mund të tejkalojmë këtë se nuk është 99%. Realisht politika nuk është vetëm shpifje, është aritmetik, është numra.
BDI ka marrë 67% të votave në Zajas në zilet e fundit. Në të gjithë ciklet tjera zgjedhore, dalja ka qenë më e ullët se 50%. Kjo i bie që mos këtë dalë as kush të votoj që realisht ka bë BDI manipulime. Nuk ka marrë BDI as njëherë 99%. Zgjedhjet e fundit nuk është e vërtet ajo që thoni nderuar kolegë. BDI ka marrë 67% të numrit të votave në komunën e Kërshovës. Më falënderit. Një minutë replikë zotëri Hyseini. Po, replikë pastaj edhe për çështjen e bombave 3 minutë që mos e harrojmë. Po, sigurisht. Po, sigurisht. Mirë, do të thonë ta përfundojmë pjesën e replikave, pastaj. Unë zakonisht kam atë parimin argumentues dhe gjithherë flas në bazë të saj, nuk dal prej saj. Atë që e thoni që proceset zgjedhore kanë qenë gjithnjë në rregull, si e vlersoni që funksionar të subjektit që ju e përfaqësoni kanë procese të hapura gjithësore për manipulim të zgjedhjeve? Tash kjo është logjike. Kënde kemi funksionar të Bashkimit Demokratik për Integrim që kanë procese të hapura gjithësore për manipulimin e zgjedhjeve prej vitit 2004-2008 këndej, ndërsa ju thoni që nuk ka manipulim të zgjedhjeve. Ndëgjo, po ju them me mënyrën më të argumentuar. Njëherë në vendvotimin ku isha unë kryetar komisioni, u prish ai vendvotim, ishte shkaku se njëri që është nënshkruajtur në regjistrin e ku nënshkruhen zakonisht në grafën, nuk u përputheshte me numrin që e ka rrethuar antari i komisionit. Besoj që kjo ishte shkaku që u prishën zgjedhjet. Në mbrëmje, e ndëgjuam se këtu është bërë manipulim me zgjedhjet, të gjithë antarët e komisionit e nënshkruajtëm se ishte një problem krejtësisht teknik, edhe për të gjitha ta që manipulojnë zgjedhjet, relativisht BDI ka përkrahur gjithmonë që domethënë duhet të ndëshkohet edhe duhet të paraqiten para gjykatës. Një minutë kundër replikës. A di çfarë ka mira gjithë kësaj që e bisedova në fund? Më thonë është se pas 15 korikut, në qeverinë e arshme, që do jetë koalicion i mundemi, nuk do të ketë mundësi më të manipuloni votat. Dhe gjithë ata, funksionarë tuaj, të cilët janë në procese gjithësore për manipulim të vota, besoni që do të dënohen. Do të dënohen dhe do vazhdojnë procesi aty ku kanë ngelur gjithësor dhe normalisht do e marrë dënimin e merituar. Kundër replikë. Po tani kjo është klientelizëm i thjeshtë. Ju akuzuat edhe LSDM-n në zgjedhjet e fundit, do të thënë për manipulim me vota, sepse e përkrahu, më kujtohen tani mos i përmend se tani edhe nuk më vjen mirë gjitha ato akuza që ju bëhet kundër LSDM-s, kundër Zaevit. Edhe në atë momentin do me thënë që sa do pak ju erdi mirë që këj koalicion të bëhet ose mos të Lëvizja Besa mos të relativizoj edhe mos të ullet në nivelin më të ullet të mund shumë, thjesht do thëja mos shkatrohet, ju përshkak të klientelizmit shkut edhe bot koalicion, ma ato që dje i akuzonit se i manipulonin votë. Realisht, kjo është një klientelizm. Të gjithë anketat flasin se ne jemi subjekti parë politik. Ne jemi subjekti që gjithmonë ka patur përkrahje me shqiptarëve. Dhe kjo do dëshmohet edhe në këtë zgjedhje. Gjithë anketat relevante. Ju falënderit. Një minutë kundër replikës. Jo, nuk bisedoj këtu vetëm për LSDM ose për parti politike të caktuar. Çdo subjekt politik i cili do të bëjë keqpërdorim apo manipulim të zgjedhjeve nën qeverisjen tonë do të marrë dënimin e merituar. Kjo ishte. Okay, ju falënderit. Zotëri Rezhepi, 3 minuta për ju në vazhdim rreth tashtu quiturat bombat. Tani më kjo është bërë dhe mode. Tani nuk është e njëjta situatë si në vitin 2016 kur koalicioni LSDM-s nisi shpalosin atyre bombave dhe kishim aqë shumë përgjime të cilat dolen në opinion. Tani shifet se kjo më shumë përdoret për shantazhime. Kemi dëgjuar bomba mendoj përgjime krejtësisht private që absolutisht nuk është lejushme asë edhe që cenojnë privatësin që të dalin në opinion, por ne kemi kërkuar kryetari Jon Ali Ahmeti që ditën e parë ka thënë që unë kërkoj që të dalin të gjitha bombat, të gjitha, gjithë shka që është inqizuar le të delin në opinion, se ju me 10.000 përgjime, sigurisht që do gjeni ndo një sekuencë të vogël për shembull për të nëzirë figurën politike të dikujt, ose do keni manipulimet të ndryshme. Unë mendoj që kjo punë e përgjimeve tani më ka kaluar të gjitha kuptimet elementare që duhet për shembull të plasohen
në opinion edhe mendoj që duhet të mos të merret opinioni me këta. Ne kemi qenë gjatë kohë viktime këtyre përgjimeve, për shumë funksional Bashkimi Demokratik për Integrim janë nxjerr, bile u dramatizua aq shumë se kur do dalin përgjimet ne kishim një barë të madhe në zgjedhjet e vitit 2016, se kur do dalin përgjimet do shifni se çfarë ka ndodhur, se BDI janë shpenki VMRO-DPMNE-s, dolën të gjitha përgjimet. Asgjë nuk u vërtetua nga ajo. Realisht, do me thënë, u vërtetua e kundërta, sepse ne kemi qenë, do me thënë, fuqia balansuse në shtetin tonë. Realisht, u dëshmua se në ato përgjime nuk ka asë një gjë që kompromiton, do me thënë, politikisht pjestarët e partijës sonë. Por, qëfar ndodhë, do me thënë, që dalin aqë shumë biseda private në opinion që nuk kajnë asë një kuptim elementar, do thëja. Edhe realisht i ka humbur kuptimi, sepse sot teknologjia ta mundëson që gjithkënd të përgjosh. Ali Ahmet i kërkoj, tha, le dalin të gjitha, të shofim edhe punët tjera se shfar ka ndodhë, ose le dalin për të gjithë. Që nuk dolen për oponentët tanë politikë përgjime, për shembull, dolen vetëm për ne. Kjo është krijuar, po shfrytëzohet më shumë për shantazhime edhe për të gjitha ato subjekte politike që nuk kanë ofertë konkrete për qytetarët, po mundohen, domethënë, duke nxirr figurat politike të oponenteve politik të përfitojnë politikisht. Ne këtë nuk e bëjmë sepse kemi program të qartë, kemi ofertë të qartë për qytetarët edhe këtij parimi do të qëndrojmë deri në fund. Ju falenderoj shumë. Nëse nuk ka replika, 3 minuta për ju zotë Risenin në vazhdim. Okej. Konsideroj që është një çështje. Besoj që gjithë këtë do pajtoni është çështje tepër banale, është çështje që ka pasur ofendime të drejtë për drejta sharje ndaj shqiptarëve dhe nuk vlerësoj që duhet këtu ta diskutoj. Ja lë të hapur opinionin që ta bëj vlerësimin e tij ndaj bomba. Pasi që edhe në këtë fushat ne jemi të përqendruar maksimalisht në ofertën tonë politike të cilën mundohemi t'ja ofrojmë çdo qytetari der më der apo shtëpi më shtëpi. Normalisht edhe duke ju përmbajtur rekomandimeve të cilët vinë nga institucionet shtendentore për situatën e krijuar me COVID-19, ku vlen të theksohet që jemi subjekti vetëm bashkë me koalicionin mundemi që i respektojmë këta rekomandime që vinë nga institucionet shtendentore. Më herët u përmend që ki koalicion është bërë për çështje të ulta, si mbas zotri Bajramit, por unë do t'ja dëshmoj të kundërtën. Koalicioni Mundemi është nënshkruar publikisht për para gjithë qytetarëve dhe ka një marveshje publike. Letë dale zotri Bajram, letë më tregroje, Bashkimi Demokratik për Integrim, kur ka bërë një marveshje të shkruar publikte, qoftë me LSDM-n ose me VMRO-n? Në bisedimet për qeveri, asë një herë unë kam kërkuar bile mbrëm kërkova arkivin e Bashkimi Demokratik për Integrim të gjendë një marveshje të tilë, se për çfarë është marrëveshje me VMRO-n ose me LSDM-n, besoni që nuk ka asnjë marrëveshje të tillë. Ne është e vërtetë që për herë të parë si subjekt politik shqiptar bëjmë marrëveshje me një subjekt tjetër maqinas, mirë po marrëveshja ka qenë publike dhe marrëveshja është bërë në mirëbesim për të proklamuar vlerat shqiptare dhe vlerat europiane. Kjo është normale. Kjo është normale në gjithë botën. Në Bashkimin Evropian ke përbërje subjektore nga gjithë nacionalitetet. Edhe ki koalicion është bërë, domethënë, në këtë frimë, në frimën e vlerave tona që përputhen me Bashkimin Evropian. Dhe padyshim do të jese koalicioni i cili do të jetë fitues bindës në këto zgjedhje dhe përfundimisht Bashkimi Demokratik për Integrim do të shkojë në opozitë, jo sepse ne duam, por sepse duan qytetarët, sepse e thon qytetarët, nga çdo takim që e bëjmë ne nëpër çdo vendbanim shqiptar. Besoni se njerëzit më janë të lodhur nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Janë lodhur sa që gjithë një zëri do të përkrahen këtë koalicion i cili i ofron këto vlera europiane, i cili ofron arsim cilësor, ofron shëndetësi të mirë, ofron investime të huaja dhe gjithçka që ka të bëjë me të mirën dhe për të mirën e qytetarëve tonë. Ju falënderoj shumë. Priprita diçka rreth bombave dhe përgjimeve të ashtuqytura, sido që tjetë. Një minutë replikë. Kështu, ju nuk keni parë asë një marveshje të nënshkruar, sepse nuk ka pas koalicion. Një asë njëherë nuk kemi pas koalicion para zgjedhor, për zgjedhje parlamentare. Koalicion qeveritar keni pas me LSDM dhe VMRO. Ju lutem, tash nuk ju ndërhyj, lutem vetëm dhe gjonë.
Ju keni nënshkruar një koalicion parazgjedhore dhe keni publikuar. Ne asnjëherë nuk kemi pas koalicion parazgjedhor me partitë politike maqedonase, prandaj edhe nuk e keni parë. Marrëveshjet politike për koalicionim shëndrohen në programin qeveritar, dhe kjo ka qenë publike gjithmonë. Ne për të gjitha, kur kemi bërë pjesë e qeverisë, do me thënë, kur jemi marrëvesh për një qeverisje, kjo është inkorporuar programi jonë politik me programin e partnerit tjetër politik, është inkorporuar në programin qeveritar dhe kjo ka qenë publike gjithmonë. Ju nuk e keni parë atë sepse nuk kemi pas asnjëherë koalicion parazgjedhor për zgjedhje parlamentare me asnjë subjekt politik Maqedonas. Ju falënderoj shumë, një minutë kundër replik. Cili program, zotri Bajrami? Programi i shkollës fillore në Reçit të Vogël, që prej 2010 e keni pas dhe ndesë e keni realizu. Programi për rregullimin e kodrës diellit për teleferikun, që 20 vite na gënjeni dhe ndesë keni realizu. Për cili program flitni? Shifitim, lidhja dhe marveshja koalicionit ton me LSDM, po e përsëris edhe njëherë, është publike dhe transparente për qytetare. E kuptoj, është një koalicion parazgjedhor që ndodhë për herë të parë në në qëni, me gjithat është publike. Dalimi është këtu, Lëvizja Besa bën marveshje, me çdo edhe me subjekte tjera, jo vetëm me LSDM, po tash rastin konkret e kemi me LSDM, bën marveshje publike, BDI-ja bën marveshje pasgjedhore, mirë po bën pazare edhe ndër tavolini bën marveshjet. Letë ma thosë zotri Bajrami një marveshje që e kam bërë të hapur për qytetarës shqiptarë. Ma thua një marveshje ma përmet. Të lutëm tash. Të gjitha kanë qenë publike, sa to janë inkorporuar në programet qeveritare. Tani, ne nuk kemi pak marveshje. Ne nuk kemi pare të marveshje. Marveshjën e koalicionit mundemi qytetarët e kanë mundësi të ashohen në vetë faqet zyrtare edhe televizës Besa edhe LSDM-së. Ka qenë publike edhe në përmediumet, ashtu nuk dëshiroj të banalizojmë edhe nivelin e debatit, sepse ne jemi subjekt serios politik, edhe tani po hinëm kështu, nuk ka fund kjo punë, realisht. Unë them që nuk kemi patur asë njëherë marveshje para zgjedhore, për asë një cikël zgjedhore, si janë bërë ndër tavolinë ata. Këndalë fitusit e zgjedhjeve, fitusit janë marvesh për koalicionimet e ardhshme, kjo është inkorporuar në programin qeveritare dhe kjo është implementuar pastaj. Unë nuk them që të gjitha punët janë realizuar. Absolutisht, pajtohem që kemi akoma shumë punë për të bërë, sepse ne nuk jemi një vend që kemi kapacitet të investuese që të përmbyllim të gjitha investimet e nevojshme me një periudhë shumë të shkurt. Ne jemi një rajon që kemi dalë nga kriza, një rajon që kemi pas luftra, jo vetëm vendin tonë, por edhe në gjithë rajonin. Edhe ne nuk mund të jemi një oazë e zhvillimit ekonomik në kohë kur gjithë rajoni ka një nivel të tillë. Absolutisht, dhe ekonomist e kupton këtë që deri në çfarë mase mund të shkojë, do të thonë që të përmirësohet infrastruktura edhe të ashtu, nëse doni unë mund t'ju përmendi me qindra projekte që janë realizuar, po absolutisht pajtohem se kemi akoma shumë punë që të bëjmë në të ardhmen. Prandaj kërkojmë edhe votën e qytetarëve sepse jemi i vetmi subjekt që realizojmë edhe atë që. Një minutë kundër replikës së Tyreseni. Domethënë në mungesë të programeve dhe përgjegjësive vazhdimisht e përdorni atë që nuk e ulim nivelin ton. Po, nëse është e nevojshme do e ulim edhe nivelin dhe do flasim për gjëra konkrete që kanë të bëjnë pikërisht me shqiptarët. Kur un kam pas 5 vjet, Bashkimi Demokratik ka thënë që do e bëjmë gjuhën shqipe zyrtare, do e bëjmë flamurin shqiptar. Dhe do e regulojmë statusin e ish veteranve të UÇK-së. Sot kam 25 vite. Dhe ende ju në për fushat, në për programet të tuaja, të fushatës parazgjedhore, thoni që do e bëjmë gjuhën shqipe zyrtare, do e bëjmë flamurin. Ju, ka qenë Bashkimi Demokratik për Integrim, tash nëse nuk gaboj, ka qenë viti 2011 ose 2010 që e kam votu në parlament që flamurin shqiptar të jetë 3 herë më i vogël se sa flamurin i Maqedonisë. Këtë e ka bërë Bashkimi Demokratik për Integrim. Kunde replikë, prandaj edhe je i vogël, prandaj edhe nuk i mbaj shmend. Realisht nuk e mbaj shmend se para luftës ne nuk kemi pas as policë shqiptare të mësuar. Para luftës 2001-shit nuk kemi pas askund përdorimin e gjuhës shqipe. Nuk e mbaj shmend se nëpër institucionet shtetërore, prandaj edhe nuk e kuptosh. Nëpër gjitha institucionet shtetërore nuk kemi pas asnjë të punësuar ose në mënyrë krejtësisht të papërfillshme. Përdorimi i gjuhës shqipe ka qenë në nivelet më të ulta. Ne nuk kemi mund shkollohemi as shkollë të mesme, sepse ka qenë limituar edhe numri në për shkollat e mesme, jo më universitete. Ne kemi bërë dy universitete në gjuhën shqipe që janë me financim shtetëror. Mos të radhis edhe shumë të arriturat të tjera, sepse nuk kemi, prandaj e kuptoj që ti nuk e din se si ka qenë para 2001-shit, që realisht të kuptoj e se cilat janë të arriturat tona, se ne që imbajmë men se cili ka qenë statuti ose nivelli
i të drejtave tona para vitit 2001 e dim sakt se cilët janë të arriturë. Ju më tret e kuptoj që edhe nuk da e kuptoni asnjëherë. Realisht. Falënderoj, një minutë kundër replikë dhe ta mbyllim. Kështu, ndoshta para 2001-shit nuk mbaj mend. Ama, e mbaj mend që sot 2020 marrveshja e orit nuk është realizuar, si do duhet tash pak përsëritëm. Domethënë, përfaqësimi i shqiptarëve nëpër institucione është 15%, 19%. Kjo është e vërtetë. Kemi institucione, të cilët për shqiptarët besoni se janë me dri të mbyllura, pjesëmarrja e atyre është zero, nëpër gjykata, nëpër polici. Këto janë argumentet që sot i kemi në stacione policore, në përgjikata dhe institucione tjera, zotri Bajram. Zotri Seni, zotri Rezhepi kisha dashtë të ndërpres këtu me qëllim që çështja e përfaqësimit të shqiptarëve, përdorimi gjuhës i kemi temën tjetër të cilën do ta debatojmë pa tjetër. Por para se dalim të pytja tjetër të cilën e kishim për përfaqësimin adekuat të shqiptarëve, du të aprej këtë temën e katër që është një pikë shumë e ndjeshme ka qenë të ne të shqiptarët, shpërngulja e të rinjive. Zotë Rezhepi, sigurisht se në çdo punë në botë, në zhvillimore, do thotë ndodhin ato lëvizit e qytetarëve, si do të vlerësonit të shpërngulin e qytetarëve, si do mos të rinjive nga Maqedonia, shkojnë për një jetë më të mirë, apo realisht janë të dëshgënyër nga sistemi politik tu? 3 minuta në vazhdim. Problemi i shpërngulljes së të rinjve është një plagë që na dhem të gjithëve. Pa përjashtim. Mirë po, si kur të shofim historikisht, do me thanë, nga të gjitha vendet e bashkimit e Evropi, nga të gjitha vendet e lindjes ka patur një shpërngullje drejt vendeve të bashkimit e Evropian ose vendeve të perëndimore ku ka qenë niveli i standard jetësor më i lartë. Realisht, të ne kanë ndodhur dy periude të migrimit, do me thënë, para viteve 90, kur nuk kishim, do me thënë, nevoj për viza që të shkojmë në vendet e bashkimit evropian, edhe pas vitit 2009, kur u hoqën vizat dhe qytetarët tanë mundin të lëviznin lirisht në për vendet e bashkimit evropian. Unë do thoja që shkaku për këtë është më shumë se për një arsye, edhe është shumë dimensional, mirë po edhe duhet të theksojmë edhe diçka tjetër, sepse do me thënë, migrimi nuk është vetëm problemi vendit tonë. Unë e para se të vinë në emision, e nxjera një statistikë, nuk e di nëse mund të fokusohet kamera, që të shofim se si është me vendet tjera, do me thënë, të rajonit. Ne, në të gjithë rajonin, ne kemi të njëjtin problem. Shqipëria është shumë më tepër, do me thënë, me nivel më të lartë të migrimit. Kosovë është me nivel më të lartë të migrimit. Malizi është me nivel më të lartë të migrimit. Vetëm Serbia është më pak se ne. Nëse do i shifni të dhënat, tu i keni do me thënë dhënat për rajonin. Unë i analizova edhe dhënat e të gjitha vëndeve tjera të lindjes në periudën kërë janë hapur kufit, edhe ka pat një egzodus masiv, do me thënë. Rumunët kanë migruar masivisht në Itali, në vëndet tjera të bashkimit evropian, por e mira e asaj është e pas një periudet të shkurtër edhe kthehen. Unë e kuptoj se nuk është vetëm problemi i papunësisë të ne që migrojnë të rinjë. Nuk është vetëm problemi i rrogave që migrojnë. Ka edhe shumë probleme tjera. Ne akoma kemi shumë punë për të bërë që ta rregullojmë standardin jetësor në vendin tonë, edhe unë jam shumë i bindur se ky mandat, mbasi mbyllëm çështjet e mëdha të vendit tonë, ky mandat do jetë i përkushtuar që të zgjidhim të gjitha këto probleme. Në programin tonë politik ne kemi absolutisht përkushtuar, do të thënë, mënyrën të detajuar se cilat të jenë projektet tona që ta ndalim shpërnguljen e këto ditë kemi vizituar shumë kompani në rajonin e Pologut, edhe për para, do me thënë, edhe më gëzon fakti që rreth 70% e pronarve të sukses shumë, duke përshirë edhe kompanit më të mdha si Renova, Veshari, e mos tjërën përmend të gjitha, të gjithë janë ato pronarë që kanë kryuar një përvoj të mirë në vendet e bashkimit evropian, dhe me një kapital të kryuar atje, me një përvoj të kryuar atje, po kthehen dhe po investojnë vendin tonë, duke rritur nivelin e punësimit, duke rritur nivelin e shërbimeve, dhe unë jam shumë i sigur që ne do kryojmë të gjitha kushtet, që do me thënë, të gjithë atyre të rinjve që po largon nga vendi jonë, të ju kryojmë mundësi që të kthehen një dit edhe të jenë biznismen të suksesur, pasi ne do i përgaditim terenin që ato të jenë të mundësojmë të investojnë në vëndin e tyre. Një fanderi qëmë, zotri Sejni, 3 minuta edhe për juve në vazhdim rrëth shpërngulljës së të rinjëve. Mirë, unë e kam thënë edhe, kam cekur edhe në emisionet tjera, po edhe vazhdimisht në takime me qytetarë, me të rinjë, po ndecoj që është një faktor të përshqetësues, është
janë numrat që flasin për ikjen e të rinjve, vërtet janë të frikshme dhe rrezikojnë të ardhmen e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zotri Bajrami përmendi disa të dhëna që edhe në Shqipëri, Kosovë, Malzi dhe vende tjera ka ikje të rinjve, është e vërtet, gjithë botën ka migrim. Megjithatë, nëse e marrim proporcionin e numrit të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë dhe vendeve tjera, besoni që numri i Maqedonisë është më i lartë. Unë kam parë rezultatet e anketës të një gazete prestigjioze angleze, The Economic, ajo thotë që Maqedonia zë vendin e tretë në botë, me papunësi për të rritë. Me thënë, janë numra që vendet e punës, pra papunësia ndërlidhet edhe me migrimin. Në munges të vendeve të punës këtu në vend të rritë, marin vendim dhe largohen nga vendi. Pra vlerësoj që janë numra tepër shqetësuese dhe kjo nuk ndodh si rezultati i një kohe të shkurt, po është si rezultati i asaj që prej më herë, do me thënë, nuk ka të rinjtë në këtë vend, nuk kanë parë ndë një perspektiv për të marrë një vendim që të vazhdojnë këtu jetën e tyre, krijimin e familjeve, por u ka ardhur më lehtë dhe në munges të kushteve të mira në vendin tonë, ata drejtohen drejt bashkimit Europian. Pse i përmenda vendet e punës? Do me thënë, edhe me marrëveshjen e orit e përmenda edhe në fillim që nuk jemi të përfaqësuar atë sa duhet, po edhe me këtë mekanizmin e fundit që kalkulator që po ki mekanizm u kriju në këtë qeverisin e fundit bashkë me BDI-n, ku në mënyrë proporcionale ndan vendet e punës të përcaktuara për shqiptar, për maqedon dhe për etnikume tjera në vend. Mirë po, besoj që i keni ndjek dhe jeni dëshmitare dhe ju që në shumë institucione ka ndodhë që në vendet e para për shqiptar kanë aplikuar qytetar me komësi maqedonase dhe kanë zënë vendin e punës. Dhe po këta njerës, BDI është munduar që Ivanin të nashet për shqiptar. Po thot, ja, këto janë rezultatet, si mbas mekanizmit kalkulator, këta vendet e punës i kanë marë shqiptarët. A në fakt, në ato vendet e punës janë të punësuar Maqedon. Ashtu si sot që mundohen në zonën e 4, kanë dzirë kandidat me numrin 4 ose 5, të shë nuk më kujtohet të emri nëse mundet të mdimoni. Si do që tjetë? Dimitrofa, nuk di çfarë ishte, është i komsis, do me thonë Maqedonase, e kanë dzirë për deputet në zonën 4. E njëta matematikës. Replik, lutem. Tani, shumë gjërat pa vërteta u thanë, do me thonë, statistikat e Eurostat janë në basë të numrit banorve, nuk janë basë për 1 milion banor, nuk janë për si shumë totale. E dyta, atë që thatë se BDI në zjerë si shqiptare, nuk është e vërtet, kë nuk asë logikë elementare. Ti së mund të ndalush asë kënd kjo, kjo është një problem sistemor që do zgjidhet, po së mund asë kujtë janë ndalush që deklarohet se jem shqiptare, se jem maqedonë, se edhe këtë e kemi diskutuar se nuk e bën BDI, nuk i ka punësuar BDI ata njërës që të thotë se kemi punësuar shqiptarë, kjo nuk ka lidhje, me ndoj s'ka asë logikë elementare. Ato që ju thoni se ne kemi kandiduar në njësin e katërt, absolutisht është e vërtet. Ta është gjeta. Absolutisht është e vërtet, jo, nuk e them që jo. Dhe ne kërkojme dhe votet e Maqedonës. Zlatko Dimovski, është kandidat i BDI-s në zonën 4. Absolutisht që po. Kemi edhe Bartëse në listës në njësin e 4 një Maqedonase, që ne kërkojmë... Patriotizmin në nashiti këto, si thunë, sapuni për gjatë nashiti. Ju lutëm, vetëm për të respektojmë... Mundon mos ndërhi. Absolutisht që është e vërtet, ne kërkojmë edhe votat e Maqedonasve, nuk i kërkojmë vetëm votat e Shqiptarve, sepse në kanë votuar edhe në të kaluarën, kanë parë një subjekt serios politik, që ka bërë balansin për politikës të Maqedonisë së Veriut, përndaj kjo që thoni ju nuk ka kuptim, ju keni listët tuajt përbashta me Maqedonas, për askush nuk ka pas vërejtje për këto është një zgjidhje politike, që se cili i vendosë në kuadrët partisë së vetë. Po, nëse nuk ka kundër replika, zotri Dauti, edhe për ju 3 minuta në vazhdim, si e pat ju, si Parti Demokratike Shqiptare, shpërngullin e të rinjve nga vend. Faleminderit. Ta shprizoj edhe këta hapësirë kohore që të ndërhyjnë në disa replika, sidomos të përfaqësuesit BDI-s, i cili e shfrytëzon moshën e ti nga të një kundër debatuesi që është në moshë të re, dhe lajthitën se në bazë vitit 2001, pas kanë hapur këto fakultete, pas ka punësu shqiptarve, pas kanë zyrtarizu shqipen edhe flamurin e shqiptarve,
Zotri Bajrami shiqua si qka e ndjekin këte program, nuk janë të rritë që të mund t'i lajthit një edhe ata, se të rritë ndigjen muzika dhe programe zbavitse, shiqua si të din që ato të arritura janë të arritura të PDSH-s, dhe ju me ardhjen pushtet vetëm që e keni ngadasu, apo e keni këthy këte proces para. Ka që kisha për këte qështje, përsa i përket qështje së migrimit, ndajme edhe disa mendimet të përbashka me përfaqësuesin e BDI, statistika që ka i na i ofroj këtu për para janë të sakta, edhe une personalisht këte proces nuk e shof vetëm vështrimin negativ, se unë vetë si i ri prej 18 vjeçar këm dalë prej Macedonie, sa e di edhe gazetari ka dalë prej Macedonie, dhe kemi marrë një farë kulturë apo shumë sendet të dobishme me mësimin e gjuve të huja, marjen e mësimin e mentalitetit të një popullit të civilizuar nëse kemi jetuar në Evropë, po si do qoftë, ku të shkojmë, gati se gjithë kund e kanë standartin njëtësor më mirë se në shtetin ku jetojmë ne. Është qështja është se familje shqiptare tash janë zvogluar, nuk kanë ka 7-8 fëmi, po nuk mërziten shumë se një gjallë apo dy gjem do të dalin, njështë do të punojnë dhe do të cilin kapitalin ma që mëni. Qështja është se kanë një gjallë dhe e kur shkon, prindrit o mërziten o i shkojnë basa ti që tjetojnë dhe ajon e rezulton që populata ajon, që nuk jemi shumë për fatë të keqen, nuk jemi shumë, apo për fatë të mirë, më varsisht ekonomistët si e shqyqojnë atë qështje, edhe është shëndruar në debat që ka hy edhe në qështje në zgjedhjeve të tashme. Unë mendoj se ne duhet më shumë përqendrohemi që të mundësojmë njerëzve që jetojnë këtu në Maqedoni, që u plotësojmë kushtet ekonomike që mos kenë nevoj që perspektivën të shofin në shtetet e Evropës, po të mundohen që të kenë një rokë të mirë dhe një jetë mirë, një jetë komode dhe të jenë krenarë për vendin që ka e kanë, se kuptohet që jetëm në një shtetë me që ka kemi natyrë të mrekullueshme dhe lidhjet rrugore apo ajrore me Evropën janë të hapura dhe mund të jetohet komodishtu dhe s'ka nevoj që të kërkojmë për një jetë më të mirë nëse shkojmë në Austria apo Gjermani. Gjermanin mund të bëjmë këtu, pra votojnë një PDSH-n, t'i marim paret e bugjetit tonë dhe ato t'i investojmë në vendbanime shqiptare dhe për 4 vite 8 miliard euro që do t'investojnë, do t'a sjellin Gjermanin në vendbanime shqiptare. Një frandirë shumë, një minut të replikë, zëtëri Recepi. Po, do doja vetëm të theksoj disa fakte të rëndësishme se ne nuk bëjmë lejtitje, asë nuk gënjim. Jemi munduar gjithmonë që të bëjmë më të mirën e mundshme, edhepse problemet në vëndin tonë kanë qenë të theksuara. Do doja të ju theksoj vetëm një fakt shumë të rëndësishëm. Në vitin 2013, në komunën e Strugës, ne edhepse ishim në koalicion me VMRO DPMNE-n, në raundin e dytë ishte kandidati i PDSH-s, Zoti Sela, kryetari i sotëm i Aleancës, me një kandidat të VMRO DPMNE-s. Ndërsa në komunën e Dolnenit, ne ishim në raundin e dytë kandidati i BDI-s me kandidatin e VMRO DPMNE-s. Ne ishim në koalicion me VMRO DPMNE-n atëherë, po jo. Ne ju bëm thirje, do me thënë, të gjithë votuzve shqiptarë në Strugë, që ta votojnë Zjadin Selën edhe në përpik shmëri ato në dëgjuan i organizuam në teren të gjitha strukturat tona në funksion të fitores e Zotit Selën në Strug. Edhe kjo ndodhi. Një të ndit, në komunën e Dolnenit, partia tjetër e votoj VMRO DPMNE-n edhe pse nuk ishin koalicion ma ta, ne ishim koalicion ma ta. Neve në duheshin vetëm 300 vota që ta fitojmë komunën, ndërsa për dhe shok ishin 1215 vota, se numërat i mbaj më në të mirë, edhe të gjitha votat shkuan për VMRO DPMNE-n, edhe pse ne ishim koalicion ma ta. Njëtën dit që ne e votuam kandidatin e tyre në Strugë. Ne nuk bëjmë lakitje, ju lutëm kolegë. Po, kundër e pikë, një minutë. Vetëm ju që e nëzjerni një në shesh, një marveshje që ka e keni pas me Zjadin Selën për të bo bashkërish me BDI-n kryetar komune, e keni kushzuar ato që të ndahet nga PDSH-ja, të dëmtoj opozitën shqiptare, ta kontroloni dhe të vasigurone mandatin 4 vjeqar në 2016, kur erë të dera juj, të zyre Ali Ahmetit dhe u dha mundësin që të mbeteni në pushtete dhe 4 vjetë dhe regjimi juj jasë gjati regjimit. Këndër replik një minut? Po, jo, nuk është e vërtet, sepse po të ndëgjoni sot eksponentet e aliancës janë shumë të zëshëm këndër neshtë sa ju realisht, atër ishte kandidati i PDSH-s. Po, vizioni i kryetarit tonë Ali Ahmeti ishte shumë i thjesht dhe i qartë,
edhe i ftoi të gjithë qytetarët që ta votojnë zotin Sela sepse ishte një shqiptar para së gjithësh. Nuk ka patur asnjë marrveshje të fshehtë, nuk ka pasur asnjë propaskenë prapa këtij vendimi shumë sublim, shumë sinqert edhe shumë kombëtar. Po më e keq që është të njëjtën ditë në Dollnin ju e votuat kandidatin e VMRO-DPMNE-s. Neve na duheshin vetëm 300 vota që ta fitojmë kandidati që të fitoj kandidati shqiptar në Dollnin, PDSH kishte 1230 vota nëse nuk gabojmë, mbi 1200 vota. Domethënë, edhe të gjitha votat shkuan për VMRO-DPMNE-n dhe humbi kandidati shqiptar, fitoi kandidati Maqedonisë. Po. Ju falënderoj shumë, nëse nuk ka kundër replika, vazhdojmë me temën tjetër, po fillojmë tash nga ju zotëri Hyseini, e kemi përfaqësimin adekuat të shqiptarëve nëpër institucionet. Realisht çka flasin të dhënat e lëvizjes Besa për këtë çështje? 3 minuta në vazhdim. Mirë, pra, unë e përmenda edhe në fillim për çështjen e përfaqësimit të shqiptarëve që jo vetëm që e thot lëvizja Besa, por është po të dilni në për institucione dhe të merrni se çfarë kuadro shka të punësuar. Unë e përmenda edhe në fillim thash që shqiptarët në për institucionet e Republikës së Maqedonisë së Veriut janë të përfaqësuar 95%. Nuk është, do të thonë, kjo e thot atë që nuk është realizuar as marrveshja e Orit, as marrveshje të tjera të cilët shqiptarët do duheshin të ishin të përfaqësuar nëpër institucione udhëheqëse. Nëse e marrim Agjencinë për Rinin dhe Sport. Agjencinë për Rinin dhe Sport, me sa e di unë, asnjëherë nuk e kemi pasur drejtorin shqiptar. Edhe të punësuarit kuadrët në Agjencinë për Rinin dhe Sport, domethënë janë vetëm për të numëruar në gishta. Përfaqësimi aty nuk është as 10%. Po të marrësh institucionet në gjykatë, edhe në gjykatë nuk i kemi të përfaqësuar shqiptarët. Gjykatët kryesor, gjykatët porot dhe të tjerë krejt përfaqësohen nga pala maqedonëse. Këtë e thom fatkeqësisht dhe ndjej keqardhje për këtë dhe mendoj që nën qeverisjen tonë bashkë me koalicionin Mundemi këto gjërat nuk do të ndodhin dhe se përfaqësimi i shqiptarëve do të jetë adekuat dhe ashtu siç e kërkon marrveshja e Orit dhe ashtu siç e meritojnë shqiptarët. Faleminderit shumë. Nëse nuk ka replika, zotri Dauti, për ju 3 minuta në vazhdim rreth përfaqësimit të adekuat të shqiptarëve nëpër institucionet. Mendoj se nuk është e kënaqshme. Kishim shpresuar që do të arrijmë një barazim mbas 30 viteve të themelimit të këtij shteti. Ju e dini se çështja e përfaqësimit adekuat dhe të drejtë del nga marrveshja e Ohrit, të cilës marrveshje afati i ka skaduar në vitin 2004, që u përmend edhe këtu. Kemi një mashtrim të radhës nga ana e BDI-s, të cilët dalin dhe thuajnë se është arritur përfaqësimi adekuat, dhe na përmendin disa numra, unë numrat nuk e di sakt, po mbas bisedës këtu kuptova se rrotullohet rreth 15%, po unë siguroj që nuk është më shumë se 5% përfaqësimi i shqiptarve. Ajo 10% diçka e kanë shtu, ajo është fiktiv, ne të gjithë e dim kush janë ata janë që ka rinë të shpia edhe marin roga. Ata nuk rinë të shpia edhe marin roga që 3 muaj duke pritur të hapet një zyrë, apo të përcaktohet një detyrë në burokracinë shtetërore, po ato rinë të shpia veç prej ditës kur ka erdhë BDI-a në pushtet, para 20 vjetëve, para 15 vjetëve, para 10 vjetëve, 5 vjetëve. Unë e di raste konkrete në Gostivarë, që jetojnë 10 vjetë kanë migru në Gjermani dhe sot e kësaj dite e marrin rogën dhe kuptohet që a i konsiderohet si punësuar në administratën e shtetit dhe BDI-a del dhe lavdrohet se e kanë arrit. Unë mendoj që duhet një qasje më serioze që gjitha ta që rinë të shpia o të hynë në përpun apo të andërpresim rogat edhe atërës dhe dalim në figurën e vërtet qka e them une apo e thët PDSH-ja dhe bashkërisht të përpiqemi që të zgjidhim këtë çështje dhe se nuk është e rastishme që rinia shqiptare shpërngulet për shkak se s'ka punë, se ato punë i kanë zonë njerëzit që ka rinë të shpia dhe nëse votojnë përsëri BDI-n, do në thotë që atyre do të zgjasin edhe për 4 vjetë rogat dhe ato roga miren nga taksat tona në vend që ato para të investohen për rritjen e standardit tonë, për hapjen ekonomisë tonë, për investime në qerdhe, apo në shkolla, apo në spitale, që ka i kemi në situatë shumë të keqe, ata
investohen për të patur mercenar politik të cilët kur vinë zgjedhjet, dyja fara apo një muj para, i qelin shtabet e tyre dhe fillojnë t'i bëjnë lista se sa vota e kam për detyr që t'i mbledhin. Nëse ka rogën 200 euro, e ka për detyr të mbledhe 10 vota, nëse merë 500 euro, e ka për detyr të mare 30 vota. Besoj që kim manipulim me hyrjen e qeveris, me hyrjen e PDSH-s në qeveri dhe emrimin e zëvendës kryeministrit të vetëm, zotri Mendo Thaçi, do të ndërpritet dhe do të kemi një pasqyr më të qartë të punësimit të shqiptarëve. Okej, ju falënderit shumë, zotri Seni, replik një minutë. Vetëm shkurt, domethënë, pajtohem plotësisht me mendimin e përfaqësuesit të PDSH-s që shqiptarët nuk janë përfaqësuar në institucion ashtu siç e thash edhe unë, që janë 9-15%. Ndërsa fakti që këtyre të BDI-s u del që shqiptarët janë të përfaqësuar 20, 25 apo 30, kujt di, sipas këtyre mundet edhe 50% thonë që janë të përfaqësuar, atë që e përmenda më herët, mekanizmi kalkulator e parashen një vend pune, X vend pune të caktuar për shqiptar, ndërsa de facto ai plotësohet me maqedonas. Dhe numri i shqiptarëve de jure rritet, ndërsa de facto zvoglohet. Për faktin që atë kandidon një qytetar maqedonas dhe e zënë atë vend pune. Kjo është. Po, një falënderit shumë, një minutë kundër replikës. Jo, kjo të thonë jo pa lidhje. Mendoj ka një dy tre raste këtu, nuk mund të edhe ta shifni gjithkohën se s'ka lidhje me të vërtetën. Ajo, me sa e di unë, dy apo tre raste në këtë Maqedoninë ka ndodhur. Po doja ta shpjegoj atë që e përmendën edhe para folësit. Numrat flasin, numrat nuk janë politik, flasin vetë. Përfaqësimi në nivel shtetor është 21% i shqiptarëve, rreth 22%. Edhe këto, do me thënë, të gjitha institucionet ka një kalkulator që të regon sakt shifrën përqindjen e përfaqësimit të shqiptarëve. Është e vërtet që ka institucione që ka në nivel më të ullët të përfaqësimit se 22%. Mirë po kemi institucione ku nivelli përfaqësimit është edhe 20%, është edhe 50%. Për shembull, kemi disa ministri ku është një numër shumë i madh. Tani është replikë kjo apo fjalë? Kundër replikë keni, një minutë. A kundër replikë? Po mirë, ta vazhdoj tani edhe 3 minutë. Nëse nuk ka kundër replikë, nëse nuk ka kundër replikë, sigurisht se 3 minuta ju vazhdoj. Po, vazhdojmë 3 minuta, domethënë, përfaqësimi i shqiptarëve në Trexhepi duhet ta përmbyllni 1 minutë këtu kundër replikën. Nëse nuk ka kundër replikë, vazhdojmë 3 minuta. Keni kundër replikë ndaj kësaj çështje? Le të vazhdojë pastaj do. Okej, atëherë 3 minuta në vazhdim për ju rreth përfaqësimit të shqiptarëve për shkak se BDI-a ka qenë një pjesë më të madhe në qeveri dhe realisht asaj ka rajo bara për të punësuar ato shqiptarët. Realisht si e keni realizu këtë çështje ju si Bashkimi Demokratik për Integrim? BDI nuk ka punësuar njerëzit e BDI-s. BDI ka punësuar shqiptarët. Edhe shqiptarët sot kanë një nivel të kënaqshëm në përfaqësimin e administratën shtetërore në të gjitha nivelet, jo vetëm në mënyrën horizontale, por edhe në mënyrë vertikale. Është e qartë që ka institucione që kanë përfaqësime të ulët, ka institucione që kanë përfaqësime të lartë, edhe kjo është e kuptueshme. Tani ne mund të presim që në gjykatën e Strumicës të ketë 25% shqiptar. Mirë po, për shembull, në një institucion në Tetov mund të kemi 80% shqiptar. Ne marrim si një numër, si një shifër mesatare. Mesatarja e punësimit të shqiptarëve, e nivelit të përfaqësimit të shqiptarëve në institucionet shtetërore është diku rreth 22%, më lart se 21%. Edhe kjo është e vërteta që nuk mund të fshihet, absolutisht nuk mund të themi që nuk është ashtu. Është e kuptueshme që ne në vitet e kaluara kemi pasur edhe mungesë të kuadrëve që të mund të zbatojmë marrëveshjen e orit në katërvjeçarin e parë. Dhe kjo ka qenë një proces që edhe sot e kësaj ditë zgjat, edhe do zgjat edhe në të ardhme. Politika jonë është që ne të edukojmë mjaftueshëm njerëz që edhe kur të shkojnë në institucione, kur të uthëheqin me ato institucione, ta bëjnë një mënyrë të përkryer, ta kryejnë punën ashtu si duhet, sepse realisht nuk është e rëndësishme vetëm të jemi një përfaqësim. Është rëndësishme që ato njerëz që punojnë administratë të jenë një shërbetor të popullit, të jenë në shërbim të njerëzve që kanë kërkesa të përditshme. Ajo që tha kolegu nga Partia Demokratike Shqiptare nuk është e vërtetë, sepse realisht ne kemi sistemuar thuaj se 90% atyre njerëzve që ishin të pas sistemuar në për sistemet. Kam betur një numër shumë i vogël që aktualisht nuk është sistemuar, në unë besoj se nuk e kam të dhënët e sakta, besoj se edhe ato mund të jenë sistemuar në të periudhën para zgjedhore, por realisht
kjo është një arritur e madhe, sepse ne kemi arritur në mënyrë të ndjeshme, para vitit 2001 niveli i përfaqësimit të shqiptarëve ka qenë më i vogël se 1%. Edhe shumica nuk duhet të harrojë, nuk mund ta fshim ne nga memoria jonë kolektive se si ka qenë përfaqësimi në polici, për shembull, si ka qenë përfaqësimi në ushtri, si ka qenë përfaqësimi në gjykata, nuk kemi pasur asnjë gjykatës shqiptar përpara. Realisht shumë njerëz mundohen që t'i zhbëjnë këto të arritura, do thoja, të rëndësishme për ne shqiptarët e Maqedonisë. Mirë po, memoria jonë kolektive në shërben akoma shumë mirë që t'i mbajmë mend se si ka qenë edhe të bëjmë një krahasim me periudhën e para vitit 2001. A është kjo e mjeftushme? Sigurisht që nuk është. Akoma shumë punë kemi që të bëjmë. Kjo është një proces që do zgjas, kjo është një proces që na pret që të bëjmë edhe realisht edhe shumë punë tjera të mira për në të mirë të popullit edhe në të mirë të shqiptarëve. Mirë po, realisht duhet të dihet që të gjitha të arriturat kanë vullën në Bashkimin Demokratik për Integritet. Faleminderit shumë zotë Recepi, zotë Hyseini, një minutë replik. Mirë, atëherë, dësha vetëm fillim të ndalem të ofendim drejtuar drejt meje zotëri Bajrami, por nuk është që do e debatoj, do le ta vlerësoj opinioni, veç dësha të theksoja që tha vetëm me 2-3 raste ka ndodhur, ja unë kam pasur vetëm 3 reagime publike që i kam bërë në lidhje me vendimet për zgjedhjen e të punësuarve. Bisedohet për kërkoj ngjes dhe opinioni se do të përmend edhe emra të përveçëm, por besoj që nuk do të jetë problem. Është një dëshmi se si pushteti i BDI-s manipulon me vendet e punës duke thënë që Kire Trajkovski, Dejan Ilievski, Zlatko Serafimovski, Goran Trajkovski, Biljana Koteska janë shqiptar. Nuk e di a do mundët që ta kapin kamerat këtë, është... Po, i lexuat besoj që nuk është... Po, është vendim, do më thënë, publik i publikuar, nuk e di tash në cilin institucion. Si kjo, zotri Bajrami, edhe shumë vendime tjera në për institucionet tjera, sidomos gjatë vitit 2019 ka pas. Besoni që unë mund të them 20% e vendeve që u takojnë shqiptarve i kanë zënë pjesa tjetër. I falënderoj shumë, një minutë kundër replikës zotë Recepi. Është këtë kuptim se nuk ofendova, unë thash informata është palidhje, nuk ofendova juve, se nuk është informata e saktë, unë nuk ofendoj. Gjatë gjithë periudhës nuk kam ofenduar njëri. Nëse janë këta 5 që i numrove, të sakt ne nuk mund të parandalojmë atë. Nëse ato deklarohen shqiptar, ne nuk mund të parandalojmë. Po këtë e ka bërë partneri juaj i koalicionit, e ka bërë LSDM-ja. Nuk e kemi bërë ne. Ato njërës nuk i kemi punësuar ne, realisht. I kam punësuar ata duke i deklaruar si shqiptar. Mira, për shfarë një keni qenë një qeverit? Lutëm, tani, nuk ju... Ama nuk mund të shfajnë tua edhe LSDM-se dhe vërës kur ju keni qenë pjesë e qeverisë. Nëse ato kanë bërë diçka, pse nuk e keni parandaluar? Ju që ne prej në opozit, dalim të ngrim zërin opozitar, kur ju keni pas mekanizme institucionale. Ju lutem, për atë po ju jap mundësinë e replikës dhe kundër replikës sërë që ta doni, mirë po vetëm të ju lutem të respektojmë atë një minutë që ju lutem. Po tani, okej, unë mundëm edhe të heshtë, mështë i përmendi këto, po realisht duhet të argumentohen gjërat ashtu si janë. Ne nuk kemi pas mekanizme që ta parandalojmë dikënd që deklarohet ashtu si don vetë. Ligji e kushtetuta johën i ajep dhe drejten si cilit që të deklarohet si të dojë. Para ndaj edhe këto ka qenë një problem sistemor që ne nuk kemi pasur zgjidhje. Nëse ato paraqiten deklarohen si shqiptar, ti nuk mund t'i thosh nuk i e shqiptar. Realisht kjo është një problem, jo i BDI, së është i problemit gjithve. Po ne nuk kemi manipuluar më ata njërës, po ne nuk kemi mundur t'ju amohojmë të drejten të deklarohen si shqiptar. Kjo është problemi esencial në këtë... Një minutë kundër replikës. Mira, ma, këtë, do me thënë, këtë që diskutojmë tash, kjo diagonale të rriqet me vendet e punës, se pastaj ju thoni që shqiptarët janë të përfajcume. Këtu është ajo esenca që une edhe e kam këtë shqecim, këtë reagim. Nuk mundët të punësohen maqinasit dhe ndërsa tritet numri i punësimeve të shqiptarëve. Dalim thëmë në janë shqiptarët përfajcume, a de facto nuk janë. Mozdo të i baram, nuk mundët kështë, vërtet nuk mundët. Nuk kërkoni kundër replik? Oke. Nëse jo, atër kalojmë të tema tjetër, do të afilojmë me juve, zotri Dauti. E pamë që Komisioni Shtetëror Zgjedhor tani më ka nxjerrë si të finalizuar listën zgjedhore, ku ka definuar, do thotë, 1.814.000 votues do t'i kemi për zgjedhjet e 15 korrikut. Gjithë kjo do të realizohet sikur se në
në sistemin e të kaluarës zgjedhore, ku do të kemi 6 njësi zgjedhore. Zotri Daudi, si e vlerëson, një nga temat thelpsore ka qenë edhe kjo çështja njësive zgjedhore dhe pastrimi listës zgjedhore. Mendoni që këto zgjedhjet e 15 korrikut do të reflektojnë shumë pastër dhe do të kemi zgjedhje fair të lira dhe demokratike dhe të pranueshme nga faktori ndërkombëtar. 3 minuta për ju në vazhdim. Jo, ne zgjedhje të pranueshme nga faktori ndërkombëtar do të kemi. Pra ato do t'jen legale, po legjitime nuk do t'jen asnjëherë përderisa është ajo listë zgjedhore. Ndarja e Maqedonisë në 6 zona elektorale nuk është asnjë problem nëse lista zgjedhore do t'ishte e vërtetë. Mirë po problemi është se lista zgjedhore është e manipuluar. Problemi nuk është se lista zgjedhore është e manipuluar, pasi logjika statistikore e dëshmon atë. Problemi në qëndron se dalin përfaqësuesit e BDI-s që janë në këshillin qëndror zgjedhor dhe thuan që e pastrum listën zgjedhore. Këtu qëndron problemi. Vetëm shqyuesi do t'ju hap disa elemente që të mund t'a kuptojnë shumë thjesht. Vetëm ajtë që ka pak logjik matematikore do t'a kuptojnë manipulimin ashiqare. Si pas regjistrimit Maqedonisë, Maqedonia ka 2 milion banorë. Numri i votuesve është 1.800.000, pra mbesin vetëm 200.000 ndër 18 vjetë. Kjo është logjika. Mirë po, a e din shqyuesit se në Maqedoni vetëm shkollë fillore kemi 200.000 në zënës. Zyrtarisht, shkollë fillore kemi 200.000 në zënës. Ta është parashtrohet pyetja, ku mbetën ato shkollë të mesme, ku mbetën ata ndër 6 vjetë. Në shkollë mesme kemi 80.000 nxënës. E marrim maturantët kanë drejt vote. Pra do të mbeten 50.000, do t'i hekim 30.000. Me 200.000 shkollë fillore u bën 250.000. Nëse ka 200.000 prej klasën e parë deri në 8, nëse pjestojmë me 8, ajo i bie se çdo gjenerat, për shembull prej 6 deri 7 vjet, prej 7 deri 8 vjet ka nga 25.000. Me thonë 8, pra, nëse e marim atërë sprek 0 vjetë, nga 25.000 gjdo vitë, deri në 6 vjetë, 6 ere 25, sa i bëndimoni 150.000, i bje prafërsisht, po 150.000 i kemi deri 6 vjetë, 200.000 i kemi filorista, u bënd 350.000. Ja edhe 50.000 do të api me shkollët mesme, nuk i quim ato që nuk janë regjistruar, që kanë hyrë në zanata, po vetëm ato që kanë zyrtarisht, numri vinë 400.000. Pra këtu është i qare, 200.000 janë vota fiktive, e përkthyer në zonë elektorale, ajo është një zonë elektorale. E përkthyer në mandate deputetësh, ajo është 20 mandate deputetësh. Pra ne që në start, jemi minus 20 deputet shqiptar minus. Dhe në këtë mënyrë, në sobranje, etniteti më i madh na mbivoton dhe na nënshtron dhe planin për dobësimin e shqiptarëve që mos e kapim shtetin, mos jemi pjesë e pushtetit, na kontrollon. Kjo patjetër që duhet zgjidhet dhe ta marrim pushtetin. Ju falënderoj zotëri Rauzi. Zotëri Rexhepi, 3 minuta në vazhdim edhe për ju. Po tani mos të replikoj, po do e kuptoj kolegu se matematikat ashtu si përmendi janë, po esencën e kje gabim. Në Maqedoni ka 1.814.000 votues, parafërsisht, po nuk ka 2.080.000 banorë. Në Maqedoni ka 2.400.000 shtetas, që kanë pasaporta dhe që kanë shtetësi Maqedonisë. Kjo është në basë të entit... Regjistrimit të vitit 2020? Jo, nuk është në basë regjistrimit, do me thënë. Në basë të dhënave të regjistrit që i dërgonë të këshëzaj nga MPB-ja, më falë. Në Maqedoni, esenca e zgjidhjes kësa enigmës që ju se kuptoni është në Maqedoni ka 2.400.000 nën shtetas që kanë pasaporte dhe që kanë, do me thënë, shtetësit Maqedonisë. Nuk është numri 2.080.000. Realisht, numri i votuzve nuk është fiktiv. Mirë po, problemi është se një numri math i votuzve nuk jetojnë këtu. Ne kemi bërë kalkulimet në përshtabet tona zgjidhore, në përqendrat tona analitike, se në Maqedoni aktualisht jetojnë rreth 1.400.000 votues, nuk jetojnë 1.800.000. Edhe problemi i mosdaljes të shqiptarve që ndronë këtu,
Jo se shqiptarët na bojkotojnë edhe kemi një dalje 43-45%. Problemi është se nuk jetojnë këtu. Jetojnë shumica, po jo vetëm te etniteti jonë, edhe te etniteti Maqedonas është shumë e theksuar kove të fundit kjo, se edhe atje është dalje shumë me ullët. Realisht kjo është që ta zgjidhni atë enigmën që se kuptoni se pse ka 1.814.000 votues. Lidhur me punën e njësive zgjedhore, unë pajtohem plotësisht se realisht ne duhet kemi një modifikim të njësive zgjedhore, edhe ne absolutisht e përkrajmë atë. Mirë po kjo nuk është se ne përfitojmë si shqiptarë këtu. Ja, unë bëra, para se të vinë në emision, e bëra një kalkulim për shembull se si do të ishte në tre ciklet e para fundit, jo të fundit, nuk e kam marrë 2016-ën, se 2016-a ka pas shumë votues shqiptarë që kanë votuar për LSDM-n edhe nuk mund të marrësh si bazë. Nëse mund kamerat fokusohet, do me thonë se si do ishte rezultati nëse do kishim një njësi edhe 6 njësi, do me thonë. Në vitin 2014 do kishim njësoj, 27 deputet shqiptar, 27 edhe me njësi. Edhe me një edhe me 6 do kishim numrin e njëjtë deputet. Në vitin 2011 kemi patur me 6 njësi 25 deputet shqiptar, me një njësi do kishim 24. Në vitin 2008 kemi patur 29 deputet shqiptar, nëse do e kishim një njësi do kishim 26. Do me thënë, po im lodhët statistika, këto votat e secilës parti politike, edhe vendoni në formulën e dontit, o, jep të rezultat që e themun tani. Kjo do me thënë që nuk na konvenon, neve që ta zvoglojmë numrin e njësive si shqiptarë. Por, për BDI nuk është absolutisht një problem, kise ne do kemi një numër deputetë, është si ashtu është. Ju falënderoj shumë, një minutë replikë, zotëri Tauti. Do desha normalisht replikoj, se bashkëbisedu si thot që unë nuk e kuptoj këtë enigmë, unë nuk them që kjo është enigmë, unë them që kjo është shumë lehtë për ta kuptuar, enigmën në kupton diçka që nuk mund kuptohet, unë thash se si cili që ka pak logikë matematikore, dhe ta kuptohet shumë thjeshtë. Edhe para se të filloj të shpjegoj këte, tash problemi nuk është lista zgjedhore, po problemi është se kemi përfaqësues të BDI-s të cilat e përkrahin këtë listë zgjedhore. Ato statistika ju që ka nxjerrni se ka në Maqedoni 2.400.000 banor apo shtetas, është fantazie juaj që i merrni nga enti për statistika, që nuk guxoni të shkelni aty, që asnjëherë s'ka pas drejtor shqiptar, dhe që është një fantazie e keq menaxhimit të politikës suaj. Po, një minutë kundër replikë dhe ta përmbyllim. Jo, nuk thash që ka banor që jetojnë 2.400.000. Thash që ka nën shtetas që kanë shtetësi dhe që kanë dokumentacion valid të shtetit tonë. Ndërsa numri i njerëzve që jetojnë në Maqedoni është shumë më i vogël. Ne dimë të gjithë se kemi një mërgat shumë të madhe që jetojnë në përvendet e Bashkimit Evropian apo gjithandaj në përbot. E thash që ta kuptoni se ajo matematika juaj, po ti i mblodhët ashtu si e thatë para prakisht, do të dilni të numri 2.400.000 që kanë në shtetësi ose që kanë dokumentacion valid në Maqedoni. Listat zgjedhore nuk janë të falsifikuara, asë nuk janë të manipuluar. Absolutisht nuk është vërtet. Në asë një vend votim, ju nuk mund gjeni në njëri, ndo një njëri inexistent. Se cili për tyre ka një numër avë, ka një vend banim, ka një emër mbi emër, kështu që është e pa logjikshme që thotë se këtu manipulohet. Problemi është se ne zyrtarisht kemi 2.800.000 banor në Maqedoni, ndërsa kemi 2.400.000 që kanë nën shtetësi të Maqedonisë. Këtu qëndron problemi. Ju falënderoj shumë. Zotri Hyseini, 3 minuta edhe për ju në vazhdim për listën dhe njësitë zgjedhore. Po, mirë pra. Me thonë ato problemet që unë i kam folur drejt tash gradualisht, dhe me thonë edhe erdhëm këtu në përfundim që përsëri na bën problem regjistrimi i popullsisë. Jemi shtetë thonë që mundet krahasohemi me shtetet afrikane që nuk kemi bërë regjistrim popullsisë prej vitit 2004. Edhe prej atë vit deri sot këto problemet për atë i kemi fitim. Për atë balave gjami e tash nuk e dim se sa banor jemi, sa votues kemi. 2.800.000, ku ta di çfarë, 1.800.000 votues, do të thonë nuk kemi statistika të sakta se sa banor jemi në Maqedoni, sa shqiptar, sa etniku me tjera dhe sa njerës me drejt vote. Si të qoftë, mendoj, është mendimi im personal që lista zgjedhore ka shumë nevoj për të pastruar, ka votues që janë në listë votues që i themi në fiktiv,
ka raste kur edhe kanë qenë publike në për mediume, besoj që i dini që personi ka ndruar jetë para 5-6 vite, ndërsa ende ekziston në listën e zgjedhjeve për të votuar. Mendoj që ka shumë, është shumë më së nevojshme dhe urgjente për të pastru lista zgjedhore, por kjo do besoj që do jetë më edhe për në zgjedhjet tjera që do të vinë. Sa u përket njësive zgjedhore, që nga viti i kaluar, kur ishte tema aktuale për njësi zgjedhore, qëndrimi i Lëvizjes Besa ishte që një formacion më i mirë për vendin tonë do të ishte me tre njësi zgjedhore, që nuk do të ishte as pak problem për atë rikonfigurimin e komunave që të mos vinë në ndarje që në komunë të jetë në dy pjesë. Por, ma e rëndësishme se sa numri njësive është edhe listat që a duhet jenë të hapura apo të të mbillura. Kjo është më e rëndësishme. Demokracia e vendit është pikërisht aty. Andaj edhe ne qëndrimi jon ka qenë prej atëherë që është më së nevojshme që listat të jenë të hapura, që qytetarët të kenë të drejtë të votojnë kandidatët e tyre duke i parë backgroundet dhe prapavijat e tyre, përgatitjet e tyre profesionale. Besoj dhe vlerësoj që dhe uroj që bashkërisht me gjithë subjektet politike të dakordohemi në këtë pjesë dhe në zgjedhje të tjera të shkojmë me listat të hapura. Po. Ju falënderoj shumë, nëse nuk ka replika dhe kundër replika, sigurisht se na kanë bërë deri në fund edhe shumë çështje për të biseduar, mirë po në fund kisha dash prej të tre subjekteve politike të drejtoheni kamerave dhe të dërgoni një mesazh deri tek qytetarët, sepse qytetarët duhet ju votojnë juve më 15 korrik. Zotri Dauti, po filloj me ju. Do desha që me këtë rast ju ftoj të dilni të gjithë në votime më 15 korrik dhe të votoni PDSH-n, si parti me përvoj të madhe politike, të gjithë këta tema që ka ne sonde i biseduam dhe që ka i kishim plan të i bisedojmë, e keni të qartë se shumë mirë i kuptojmë, kemi përvoj të madhe, të gjithë ato të mira që shqiptarët i kanë sot, i gëzojmë prej kohës kur PDSH-ja ishte në pushtet, dhe që ta rikthejmë atë tempo në avancimit të drejtave tona, do të kisha lutur për një përkrahje masive që definitivisht ta dërgojmë BDI-n në opozit dhe mos lejojmë që eksperimentet qera me partit qera që ditën e mbas gjedhive do të këshën shkuar të BDI-a që të rezikojmë. Pra, votoni PDSH-n. Ju falënderoj shumë, zotri Useini, edhe për ju. Po, jam i bindur që shqiptarët tashmë janë vetëdijsuar dhe padyshim që do të votojnë jo vetëm folklorin politik, po do të votojnë programet që do të udhëheqin gjatë qeverisë së ardhshme dhe qytetarët tashmë të vetëdijsuar nga ajo që kanë parë dhe kanë lexuar, nga ajo që ne vazhdimisht jemi në teren dhe vazhdimisht jemi afër qytetarëve për t'u proklamuar programin tonë qeverisës ku do të jemi transparent, do të jemi me përgjegjësi të plot ndaj qytetarëve, do të jemi shërbëtor të qytetarëve duke u ndihmuar gjitha gjeneratave cilët jetojnë në Maqedoninë e Veriut si të rinjt, duke i përkrahur në zhvillimin e sporteve të ndryshme dhe mbështetjen e tyre në krijimin e tyre profesional dhe përkushtimin e tyre që kanë për të ardhmen e këtij vendit. Do të përkrahim edhe administratën shtetërore, do të kemi mundësi që të arritim paga, do të kemi mundësi që të krijojmë kushte më të mira në ambientet ku ata janë të punësuar, do të krijojmë kushte të mira dhe rritje pensioni edhe për gjithë pensionerët që janë qytetarë të Maqedonisë së Veriut dhe shumë punë të tjera që do duhet i bëjmë gjatë qeverisjes tonë gjatë vitit 2020-2024. Ju falënderoj shumë zotri Seni, zotri Rexhepi, koha për ju. I ftoj të gjithë qytetarët që të dalin në votime me 15 korrik dhe të përkrahin subjektin ton politik. Së pari ju uroj shëndet dhe ju uroj që të përmbahemi rregullave dhe rekomandimeve të qeverisë në mënyrë që mos rrezikojmë shëndetin e asnjërit prej nesh. Ne jemi subjekti politik që kemi krijuar përvojën, që kemi krijuar dijen, që kemi kuadrot e nevojshme, kemi bërë një reformim të thellë në të gjitha strukturat e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe qytetarët e njohin politikën tonë, e dinë se janë politika të parashikueshme, nuk bëjmë eksperimente politike si në shumicën e rasteve që ndodhin çdo ditë në skenën politike të Maqedonisë së Veriut. E din që jemi balansu si më i miri politikës tonë vendore dhe unë besoj dhe shpresoj se edhe kësaj radhe qytetarët do na japin mbështetjen dhe me 16 korrik të fillojmë negociatat që ta bëjmë kryeministrin e parë shqiptar.
Ju falënderit shumë. Atëherë zotri Dauti, zotri Rexhepi, zotri Hyseini, ju falënderit shumë për që gjetët kohë dhe ishit prezent në debatin zgjedhor në Radio Televizionin Mazhonisë, programi dytë në gjuhën shqipe dhe shpresojmë që sa do pak me këto opinionet tona dhe qëndrimin e juaj si subjekte politike kemi arritur që të pastrojmë ato dilemat vizavi qytetarëve që më datë 15 korrik të dalin dhe të votojnë sa më masovikisht dhe të japin qëndrimin e tyre se për cilin subjekt politik ato do të votojnë. Ju falënderit edhe një herë. Ndërsa juve shikues të nderuar, ju falënderit për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Debatet tona zgjedhore do të vazhdojnë edhe më tutje. Pa takim të radhës ju lejohet të martën me fillim në orën 20:30 minuta. Deri atëherë mirëmbëçit.